Djali i deputetit socialist Rahman Raja kërkon lirimin. Ai mbahet në qeli që prej datës 2 tetor me akuzën e përndjekjes ndaj ish të dashurës së tij Gjisela Maloku. Avokati në këtë kërkesë për ndryshimin e masës bazohet tek qëndrimi i Gjisielës, e cila ka deklaruar se ish i dashuri nuk e ka dhunuar dhe denoncimin e ka bërë nga xhelozia. Madje ajo ka thënë se ndihet e mbrojtur nga familja e Recepit. Telefonata e parë që un kam bërë pasi ka ndodhur shpërthimi ka qenë një kushërit të Recepit. Sot i kam kërkuar që të më shëndetoj pranë sepse vetëm aty ndihem i sigurt për të më mbrojtur. Recep Raja u arrestua më 30 shtator me akuzën e përndjekjes së ish të dashurës së tij Gjisela Maloku. Kjo e fundit deklaroi në komisariat se ishte rrahur, djegur me cigare dhe kërcënuar me armë nga Recepi. Por pas publikimit të historisë në media, Gjisela është tërhequr nga denoncimi duke thënë se gjithçka ishte një sajesë. Kjo ngjarje u kthye në çështjen më të debatuar edhe në radhët e politikës. Partia Demokratike akuzoi deputetët socialist Balla e Raja se kanë kërcënuar oficerin Emiliano Nuhu për të mos vazhduar hetimet.